Janë këta maturantët e viteve të kaluara, të zbukuruar dhe të lumtur pa fund, por fatin e tyre nuk e kanë maturantët e këti vite. Kjo përshkak se Ministri Arsimit Arberie Nagavce ka thënë se vendimi i qeveris e ndalon këtë aktivitet, deri sa tha se ky vendim është marë për mirëqenjen e nxënësve. Po ashtu për mos mbajtjen e mbrëmjes së maturës, na tregu edhe drejtori i arsimit në Podujev Avni Fetaho, ku ky fundit shtoi se nuk pritet të mbahet ky aktivitet për shkak të numrit të madh të nxënësve. Ne ndjejmë jashtëzakonisht keqardhje për një numër të madh të maturantëve, që përkundër vitit pandemisë që është edhe në vitin e kaluar, po edhe këtë vit nuk po mund të realizojë një ëndër të tyre që e kanë sidomos maturantët, mirë po vendimi i fundit i qeverisë një gjë të tillë nuk e lejon. Përderisa është ai vendim edhe nuk ndryshon, nuk kanë mundësi të realizohen. Tutje drejtori shkollës së mesme ekonomike Isabulitini në Podujev Feme Zeqiri tregoi se menjëherë pas këtij vendimi kanë reaguar nxënësit duke bërë kërkesë të mbahet matura. Vazhdimisht kam pas kërkesa, vazhdimisht kam edhe mesazhe shkruar edhe hiç më lart se mbrëmje, par mbrëmje dhe kemi pas vazhdimisht kërkesa dhe pyetje dhe u ndihmën shumë kesi drejtori i shkollës sepse nëse du me bën personalisht një degresion mes kësaj gjenerate tash dhe kur unë kam qenë nxënës, edhe ne afërs kemi pas mundësi me që as mbrëmje mature e as ekskluzion dhe sot neve na mbetet në kujtesë diçka jo e mirë. Për vendimin e qeverisë, zëvendës drejtorisha e gjimnazit Aleksandr Gjuvani në këtë komunë Fatmir e Fusha, shtui së është vendim i drejtë mos mbahet mbrëmja e maturës. Mendoj që nuk dëmtohen shumë edhe këtë vetë. Mujnë me konvenzuat disë, se ta një nxënësit organizohen, sepse përveç që është ende rreziku një infekcionit, mendoj se dhe materialisht nuk qëndroj mirë, edhe mentalisht nuk jemi kash mirë. Të në vitin në zënësit nuk e kam pa grupin, se është nda klasa në dy grupe. Ndryshe nuk është dhe vetëmja gjenerat që nuk po e mbajnë mbrëmjen e maturës, kjo pasi që dhe vitin e kaluar nuk është mbajtur për shkak të pandemisë.